me kamerën e emisionit Albanian Dream. Sot kemi ardhur të vizitojmë Odën Dibrane, e cila është krijuar me shumë dashuri nga Zoti Haki Çollaku. Ja si do të shprehet ai rreth Odës Dibrane. Përshëndetje Zoti Haki, ose më saktë si të quajnë të gjithë ne në Philadelphia, njeriu që do më shumë flamurin shqiptar. Është kënaqësi që me kamerën e emisionit Albanian Dream të jemi tek Oda Dibrane, e cila që ka një ndër odat më të bukura që un kam parë këtu në Philadelphia. Të komplimentoj. Faleminderit Eva. Më thuaj pak si të lindi ideja që të krijosh Odën Dibrane. Duke pas parasysh un jam Dibran, edhe Dibra njihet për odat dhe sofrat Dibrane, e kisha pasion që edhe në Amerikë ta ndotë një odë Dibrane, pavarësisht ambientit ku është, por në hyrje ka ndryshim tjetër, por brenda ka gjithë bukurinë e saj, ta mante një odë Dibrane. Unë kam pas që kur isha në punë në Shqipëri, i kisha zyrat i mbaje në mënyrë perfekte, me flamuqe atëherë, me bukurinë e saj. Po kjo ide këtu më lindi pasi një grup shokësh sa herë zot më ku vim të grumllomi ku në biseda biles kur e kam inauguruar, kam pas rreth 30 veta, shpre dhe shiri di këtu nga grupi i shoqatës Bitë Shqipës, edhe kësi e veçan. Në ndërtimin e kësaj, unë jam nisë nga por ta pasiguar jetën e Odës Dibrane që në lashi e deri në ditët e sotme dhe duke pasuruar me ornamente qoftë edhe të reja të kohës sotme. Për shembull, unë që në hyrje unë kam signin e Construction, Aero Star Construction Company Brothers me gjithë vëllezërit e mi dhe kam motivu Oda Dibrane. Edhe këtu përballë është tavolina e punës, tavolina ku rrim me shokët e gjithë. Këtu në front majtas kemi këtë kafeteria si e quajmë këtu, për qerasje, për kafe shqiptare, kafe Dibrane, kryesisht. Përballë kemi një tabel ose një stand që unë kam pasiru disa nga figurat kryesore të jetesimit. Edhe kjo është gjyshi im, Tav Dauti, për cilin e kemi bërë dhe një libër dhe një këngë bashkë me vllajën. Baba im, Haxhi Dauti, i cili ka qenë 4 herë në Amerikë dhe sa herë që ai ka ditëlinje, me gjithë sa e nuk jeton sot, sa herë që ka ditëlinje dhe ditëlinje ka për herë, unë ja bëjmë me gjithë shokët e mi të shoqatës, qoftë edhe këtu, qoftë edhe në... Shikoj gëzuar 89 vjetorin nga Haxhi Dauti, pra babi po t'ishte në jetë, do t'ishte 89 vjetë sot? 89 vjetë sot. Ati janë me vëllezërit e mi, me gjithë familjen, me kushërinë. Ti bësh të gjitha këto gjëra në Shqipëri, është vetëm të kesh dëshirë dhe pasionin. Ndërsa ti bësh këtu në Philadelphia, duhet edhe ti sjellësh. Apo jo? Shumë gjëra kanë sjellë, shumë gjëra na kanë dhëruar dhe shokat. Këtu kanë qenë shok nga grupi Flaka, janë shumë kënaqur, ka qenë edhe në një dark solemne që kemi bërë me kryetarin e qarkut Kuks Abdullah Domi, një njeri shumë i vlerësuar nga shoqata Bitë Shqipës, për vizitin që e bëri për 110 vjetorin e ushtris. Ai është Oxhaku që personifikon Oxhakun e gjyshit tim. Edhe dy fyll ose kavall që gjyshi u ka pasur shumë. Këtu pas me kemi instrumenta të cilët ne gjithë vëllezërit dhe babai i kena përdorur. Edhe e kam këtu kur grupohemi gjithë si shok. Unë i bidhe vetë qiftelisë. I bidhe qiftelisë, aha. Unë vetëm për e marrë kështu sa për sa do doja që të kisha një urim kështu me qifteli, puro shqiptar. Sa e rëndësishme? I përshëndes gjithë shqiptarët me këngën se qilë si motiv i këngës popullore Dibrane për Haredin Pashën, për unë dhe bëvitim një pjesë melodis që dhe jetë kënesi. Faleminderit. Thank you.
knaqër gjithë. Hajde dinë pasha, o po i vjen ora dihi, i kës valo ku janë o këto malet e di, i brës valo ku janë o këto malet e di. Haki Çollaku ka lindur më një janar të vitit 1960 në fshatin Slatin të rrethit të Dibrës, në një familje me emër në atë zonë. Në Shqipëri ka punuar prej 15 vitesh oficer logjistike dhe tani jeton në Filadelfia prej 22 vitesh së bashku me familjen e tij. Në vitin 2000, mbasi mbaroi programin e gjuhës angleze, certifikohet në programin profesional elektrik dhe licencohet kontraktor në kompaninë Eurostar Construction Brother. Në maj të 2015-s, pasi njihet me veprimtarinë e shoqatës Bite Shqipes, atë arsohet në të dhe jep ndihmën e tij. Për kontributin e dhënë, Këshilli Drejtues e ka vlerësuar me çmimin Minjohje, Njeriu i Vitit, nderi i komunitetit me motivacionin për punë të palodhur në rinovimin dhe mirëmbajtjen e qendrës kulturore të shoqatës Bite Shqipes, si dhe pjesëmarrës veprimtarie në të gjitha aktivitetet që komuniteti shqiptar në Filadelfia organizon. Ndërkohë mban edhe titullin Ambasador i Paqes në 14 nëntor të vitit 2018. Është antar i forumit të ushtarakëve të shoqatës Bite Shqipes, ku për një periudhë 2 vjeçare është zgjedhur edhe kryetari i këtij forumi. Prej këtij forumi është vlerësuar me certifikat Minjohje. Haki Çollaku ka drejtuar punimet në godinën e re të shoqatës dhe sa herë ka festa, ai kujdeset që flamuri ynë kombëtar të valvitet kudo. Bashortët Haki dhe Dhurata Çollaku kanë dy fëmijë, Drinin dhe Tixhi, e cila ka trashëguar emrin e stërgjyshes së saj. Sot Haki Çollaku vazhdon jetën familjare në Filadelfia duke u gëzuar sukseseve të fëmijëve të tij. Ai vazhdon të jetë veprimtar në profesionin e tij, si dhe në jetën e shoqatës Bite Shqipes dhe forumin e ish ushtarakëve pensionist, ku sot është edhe kryetar nderi. Haki, përveç se veglave muzikore, shikoi edhe një tjetër pasion, pasioni për librin, ku ju keni në odën tuaj librane edhe këndin e librit. Këndin e librit me gjitha librat e autorëve që kanë shkruar. Po këtu kam një libër më të rëndësishëm që është Kanuni i Dibrës. Kanuni i Dibrës. Kanuni i Dibrës. Ka dy kanune që janë të shkruajta, Kanuni i Lekdukagjinit dhe Kanuni i Dibrës. Ka bazën nga Kanuni i Lekdukagjinit, por ka Dibra ka motive veçanta pasi edhe si thonte vjetit mendja ka lindur në Shkodër, ka kaluar mirë ditë dhe ka shkuar në Dibër. Ose siç e thon në këngë, u loth mendja duke kërku, nuk gjeti vend për të pushuar. Dikush e priti, dikush hiq, vajtë në dhibër, urkam kryq. Përveç pasionit të librit, shikoj dhe një ndër këndet më interesante, Muzeu Historik Arkeologjik i familjes Taf Dauti. A? Gjishim, Taf Dauti. Taf Dauti është gjishim, Slatin, e? Shati i vendimës dhibër. Aha, Slatina. Slatin. Është shatit në dhibër. Pa. Okej. Okay. Dhe qëfar kemi vendosur aty? Ati kom vendosur të gjitha veglat që kanë punu familja, gjyshi, babaj, merad, ka dhe vegla që s'jën përdorë, por janë ornamentat vjetra, janë një muze arkeologjik, por të tërgu gjithë që pasioni ose kur mësë harro, po qafuja të rrenë, po kur mësë harro të vjetrë. Është një tradit e familjesor që me këto vegla e në rritë gjithë kush ka punuar në fshatë dhe qytet, e si tipë zejtarije, përdorë, por ato vegla sot nuk përdorin për muze më shumë, vetëm për bukuri, janë vegla të gjetur këtu në Amerikë, pasi jeta ka qenë barabartë në gjitha shtetet e së, pavarësisht se Amerika ka ecur më parë, por unë me që merrem me construction, me ndërtim me shtëpijësh, i kam gjetë, i kam restauru. Dhe kam të ndalojmë pak tek ndërtimi shtëpive. Ju natyrisht që keni edhe shqiptarë që ju kërkojnë për të ndërtuar shtëpi. Kemi punuar shumë me shqiptarë, por zakonisht renovation. Aha. Shpirë. Sa i kërkojnë këto gjaqe shqiptare? Kërkojnë ndonjë gjë për shtatje, qasje nga me motive shqiptare? Kërkojnë. Kërkojnë ka shumë shqiptarë që ose në çdo shtëpi shqiptare, ndoshta edhe ju vetë mund ta keni arritur, do të gjesh flamurin, do të gjesh një portret që i përket vendet tonë nga ku ne kemi ardhur. Ajo që bie në sy sapo hyn në odën Dibrane është një portret Skënderbeu, le të themi që është ndër më të bukurit. Je krenar që e ke këtu në Filadelfia këtë portret? Dikush ma ka dhuruar portret, ka ardhur e ka montuar këtu dhe ka dizajn këtu. Është në vërtetë shumë e bukur, pasqyron shqiponin,
flamurin që Skënderbeu ka përdor për herë të parë dhe Shqipërinë një hart gati Shqipëri etnike. Siç ishte përpara. Por unë nuk e them për nostalgji, por më qenë se Skënderbeu i ka rënë nga kastriotët në Dibër, unë kam shumë pasion për ta pasur dhe kudo ka portrete, po ta shohë Skënderbeu, kam dhe në makinë. Është hero kombëtar i gjithë shqiptarëve. Por ne Dibran dhe kemi qef qik shumë me melankolinë për të thonë që është Dibran. Biles nana Skënderbeut është por nga tërë Dibran nga fushat e Tetovës. Babaj Gjon Kastrioti thonë është i ardhur, por i vendosën në Sinë. Dhe për këtë ka dhe historikun më të lashtë e ka në Sinë, është ndërtuar muzeu Gjeç Kastrioti Skënderbeu. Edhe poshtë së Sinës është një vend që quhet Fush Ali, Fush Çivën. Aty është vendosë unanimisht që është zhvillu beteja më e fortë që njëvit beteja të rëvjollit. Edhe ka dhe sajnë, një sajnë, good sajnë, një përshkrimin e historisë beteja se luftës të rëvjollit. Në këto ditë vështira, ndoshta për ju nuk janë të vështira ditë e emigracione, sa të shplodhin pikërisht ndjesia që rri brenda Odës Dibrane, shikon portretin e Skënderbeut, shikon babin, flamurët, gjithçka. Ka shkënësi, çdo ditë unë kaloj këtu, pasi kam edhe dokumenta pune, dokumenta shtëpiash, takon me shoqërin, por këtë ja them edhe djalit tim, sa herë që vi këtu ulëm tavolinë, kthej kokën në babain nga gjyshi, e i them mirë mëngjes, po varësi të sjetojnë, por e kam pasion, e kam kulturë për të respektuar prindërin. Pasi me babajnë e kemi histori disi veçantë, pasi ka qenë 50 vjeç dhe nana në ka vdekur 26 vjeç në edhe ka lënë 8 fëmijë të cilët i ka rrit, i ka edukuar si nana dhe si baba. Pra, ju jeni rritur vetëm në kujdesin e babit? Jemi rritur, më i vogli të këne kur ka në ka vdekur nana ka qenë 7 vjeç, të gjithë tani janë të shkolluar, gjithë jemi të rrëvuar vetëm për hatër babajt, ne kemi ndërtuar shtëpia në vendlindje, 4 vlezë, 4 vila. Edhe unë që nga Amerika e kam ndërtu atje, edhe pavarësisht në jetoj në Tiranë, një pësi që janë shpëngur gjithë njerëzit që nga viti 93, po unë kam punuar dhe, si të thash, kam punuar dhe oficer në ushtë. Qëto të thot i jesh djali i Haxhi Daudit? Një emër mjaft i respektuar për Komitetin Shqiptar këtu në Filadelfia. Shumë i respektuar është, pasi ka qenë edhe antari i shoqatës Bitë e Shqipës që në vitin 2012. Shumë i nderuar dhe respektuar, edhe unë për nder të babait kam bërë disa ditëlindje, edhe deri dhe për vjetor vdekje për babain. Njëkohësisht kam bërë ditëlindjen edhe 30 vjetorin inaugurimit të një libri që bëm për gjyshin tonë tek shoqata e Godinë e Re. Haki, unë e kuptoj që ju keni bërë shumë aktivitete. A mund të më thuash pak, ku është sekreti i këtyre burrave, duke sikur burrat të tillë nuk vinë më, burrat e kohës së parë? Çfarë bën ndryshe ata nga ne? Ato besoj ishin më shumë patriot se sa në mbretëri, ne duke mbretur botën, duke lënë parë. Ato i ekzistonin dhe lindën në jetën, të themi jetën mekanike, edhe gjithçka që e pret me dorë dhe e shijon. Kurse ana digjitale ka një tjetër kontakti, të ku hapër shumë me botën, disa nga veti, po thush që janë asimiluar, me gjithën e bëjmë propagandë, që i kemi mosh të mesme, që i më sëmbas kur e vjetë edhe këtura nga ne ku kemi ardhën, edhe duhet kërnomi që jemi shqiptarë, unë përvede kërnomi që jemi edhe shqiptarë, po dhe Dibran. Edhe Dibran. Tav Dauti, jam e sigur që i ka lënë një amanet babit Haxhiut. Haxhi Daudit. Haxhi Daudit. Dhe Haxhi Daudit i ka lënë një amanet Hakiut. Po. Keni ndonjë slogan që ju shoqëron si familje që ju ja përcillni tashmë djalit tuaj? Slogani kryesor i familjes së Haxhi Daudit është uniteti mes vëllezërve, kushërive, motrave dhe gjithë familjes. Te na kalon trashëgim këtë e dinë gjithë rrjeti miqësor, shoqëror që mua më na thon, edhe na përgëzojnë për unitetin që kemi. Për shoqërinë, miqësinë që e mbajmë, kryelart ashtu si se donte Haxhi Daudi. Jeni mikpritës. Në të gjitha bisedat dhe intervistat, Hakiu flet shumë për atë,
të preferuar në shpirtin të ti për vajzën, do që në çdo moment ta prezantosh. Por flasim pak Hakiu si bashort, më pas si baba. Po. Unë jam martuar me Doratën, Dorata tota ajo sot është shkulluar në Amerikë, deri dhe master, dhe punon menaxhere në një spital në Camden, New Jersey, edhe Abington, overtime. Edhe kemi dy fëmijë të mrekullueshëm, kemi djalin Drilon, i cili ka mbaruar financë në Universitetin e Pennsylvania, edhe sot punon në menaxhim me një kompani pijesh alkolike që përdoret në Amerikë për party transition të kompanive të mëdha. Është martuar këtë vit dhe unë gjithë njerëzit më kanë relatuar që më kanë bërë një darsën gjigande. Bilës dy darsën më kanë bërë, një më shatë në vendindje për hatët babajt edhe mos mi hun traditën, darsën me traditën popullore, dhe një e kanë bërë në Tiranë, si zakonisht në restorante. Si që duan të rindë. Pa. Edhe kemi vajzën. Tani, si pas traditës, vajzat bëjnë më shumë pas babajt, se djemë shkojnë më shumë pas nënës. Unë kam shumë pasion të madh për vajzën time, pasi e kam shumë të... Është ajo vazhdimi i babit në të botë. E ka vazhdur traditën time. Dhe tani do të ndalojmë në një tjetër pozicion, të shikojmë shpesh të aktivizuar në shoqatën mbi të Shqipes, sidomos në të gjitha festat dhe aktivitetet kryesore që kjo shoqatë aktivizon, por është edhe forumi i shurtarakëve në pension, ku organizua edhe 110 vjetori, kur unë do të falenderoj, do të përgëzoj suksese për një aktivitet që ishte në përmasa madhështore, do thea. Unë e fillim fare, jam organizuar me një shoqat jetër, shoqata që u dhiqin nga Ahmed Zeka, shoqata humanitare shqiptare. Edhe për 3 vjetë të fundit atje, edhe unë kam qenë si drejtues, por si duke kalej drejt venitjes, pasi u kriju shoqata Bitë e Shqipës, jo paralele, por u kriju si shoqat me një bazë më të fortë logjike, me kuadro përgatitur, edhe që si s'ka shkuam edhe sot për 20 vite me radhë, kjo shoqata është perfekte. Shoqata është solidare nga gjithë bota. Në 2010-ën un kalova nga shoqata kur ishte 100 vjetori i pavarësisë, Biles. Në 100 vjetorin e pavarësisë, organizimin më të madh e kam bërë unë, me makina, me flamuri, në qendër, dhe aty u pranova direkt antar kryesie, antari shoqatës dhe me vonë në zgjedhjet që u bën, më pranun edhe vërtet jam antar kryesisë shoqatës. Kam pasion shumë për të ndihmuar, siç e the edhe vetë ti, për organizimin e manifestimeve, flamurve, festave të ndryshme. Të falenderoj sepse vërtet janë shumë të bukura. Po. Edhe gjatë kohës në 2016-ën me idenë e disa ushtarakëve të lartë, Petrit Zane, siç e kemi thënë disa herë, duke qenë se është ushtarak shembullor, ka qenë dhe pedagog, Hys Hasa, cilin e kam dhe kushri, edhe unë, në një kafe të shoqata, vendosëm të kryem brenda shoqatës forumin e ushtarakve që ishin në pension në Filadelfia. Gjithmonë brenda në kuadrin e shoqatës Bitë e Shqipes, pasi nuk ishte nevojshme që të bëjmë një shoqatë të ditë, sepse të gjithë ne ishim po të shoqatës Bitë e Shqipes. Le të themi, është forumi është një bi e shoqatës Bitë e Shqipes. Biles është, si së thonë gjysh, është themeli shoqatës, pasi në çdo aksion, në çdo detyr, në çdo fest, në çdo manifestim, dominon më shumë ushtarakët. Dominojnë ushtarakët, sepse kanë më shumë të ardhura, apo janë më patriot? Ushtarakët e më patriot, sepse ushtarakët kanë ma gjithmonë një veshje me uniform të kombitor. Tani, kjo shoqat, kjo forum që u kriju me bazën një statusi dhe u vendos në status që zdo di vit do ketë zgjedhje të reja, ku do zgjohet kryesia e forumit, që kryetari, nën kryetar, sekretar, edhe unë pata fatin që t'jem pas zotit Petrit, t'jem për 2 vite rresht kryetari i forumit, pavarësisht ishte edhe viti më i vështirë pandemia. Dhe po këtë vit, nga anë e shoqatës, më dha e drejta për të ngritë flamurin që në qytetit, pasi duke qenë si ishte aktivist kryesor, edhe kryesia e shoqatës me caktim për të ngritur flamurin që në qytetit, dhe jam shumë optimist për këtë punë, dhe përgëzoj shoqatën, përgëzoj forumin, që kanë unitet plot për të shërbyer komunitetin shqiptar Filadelfia dhe për të çuar traditën shqiptare më tej.
Dhe para se të largohemi nga Oda Dibrane, unë doja që të më tregonit pak edhe për çmimet dhe vlerësimet që keni marrë në vite. Për cilin, apo janë të gjithë të barabartë për ju? Për cilin ndihesh më krenar që ke marrë? Unë jam vlerësuar nga shoqata Bile Shqipes, me njëri u vitit, me mirënjohje, nga Akademia e Shkencave për Biznes, nga Ambassador for Peace, nga Pegasi që është një organizatë që shpërndan për librat, për anën kulturore. Çmimet e tjera që kam pas marrë në Shqipëri, kam dekorata të ushtrisë, kam disa dekorata të ushtrisë atje. Çfarë pret më shumë? Çdo njeri ka një ëndër, apo jo, po të hapësh sirtarin e ëndrave të tua, janë të gjitha të realizuara? Të gjitha. Ja, dëshiri ime është tani që të kemi një zgjidhje të jetës për vajzën, e cila nuk është e martuar akoma. Edhe e ke si pret të bësh gjysh, besoj. Besoj do të zgjidhë vetë, ja, do të bëjmë ndërhyrje. Po është një si e madhe për prindit, e din vet. Që inshallah ajo ka një fat më siç ka pas fatin punë. Edhe dëshira tjera është që të jemi më të konsoliduar si familje drejt një progresin më të lartë, si që kemi unitetin e si që në njohën gjithë farefisi edhe në respektoj. Tani me qenë se jemi në prag të vitit të ri, uroj gjithë shqiptarët, kudo që janë, në Shqipëri, në diasporë, në radhë parë familjen time në Amerikë dhe gjithë familje e madhe Tav Daudit dhe gjithë farefisin që kam në Shqipëri, të kaloj një vit sa më të mirë dhe të gëzuar, plot suksese, plot begati, plot harmoni, po kështu edhe shqiptarët në diasporë e kryesisht në Filadelfia, shoqatën Bile Shqipes, komunitetin shqiptar, uroj të gjithë anëtarët e forumit, uroj të gjithë ata njerëz të cilët janë dhe do të jenë shqiptaro-amerikanë.